qeni bregra, qfare e muni me marrë. Për s'po dene. Besoj që një tu i po dy çokolada. Një këta, edhe një këta. La Julia o katë vjetë. Asnu. E kam një ide. Në esenci më ka shra me këshyrë në televizor, o bona baja të këshyrë në telefon, e kësha qit një torta. A je për? A me t'ka zu? Jo. Një me keksa. A t'i kona keksat? Dë but. Për një me. Për qes një torta me keksa, ma se su ka rihët, edhe për qelën të. A jetë vepit me qef torte? Është një torte super e lejtë, super e mirë, a më të nuk e dinë që unë jeti me përgatit shumë mirë. Shka me nënë, shka kështë posë qef me të përgatit? Gulash, me pira pa pira. Okej, okay, po me përgatit njerë. A besën që unë jeti me përgatit shumë mirë, nështë ta njerës nuk e dinë, edhe të e bo këtë torte në procedur shumë të lejtë, me në në thujnë, okej, okay, hajtë se tortja e lejtë me kjekë, sa ti unë është me ndrejq, nuk ka problem dhe një fmi, jo, se gjithë se në vynë taktikë, besëm ti mu, gjithë se në vynë për kushtim, energji. Edhe, unë sot këmë e bojqëta, a mu kjo nuk do të që unë nuk këmë e bo mu ushqime, nuk i dihet, njësër mas njësër dalë duhet që i najpi, najpite, naj lasagna ose shka do. Me lini një komend këse qëfar ushqimi do një me ju përgadit, edhe unë do e përgadis. Edhe tash, shkona me procedurat, që shko me bonin një torte një keksa. I marim keksat. A mos për ju të regaj qdo procedur, se paka shumë ashtë ta mundi me dit, veç më shenje gjatë procedurat. Qëto e kom zgjedhë ma të vogël, edhe ma të lezeshme, për mi qitë keksat në ta, besoj që mund me nejt. Po me nëj në bolës që soj, se kësha që me bonin torte dë vëcër, vëtë sa për mund, po dhe të hajmë, më stani. Edhe vishë një ka zupa, po besoj në shta deli, shta keksa. Tak shyrim. Keksat duhet mi vendos në qëmsh. Qëmsh të jem fillimesh duhet me nëzej pak. Jo me bërë shumë nëzej se mas nej shkrijen keksat se jone. Ama duhet me kon pak ma i nëzej që me qit keksin ta, me kon keksi i but edhe me vendos tani këto. Kina marrë edhe puding, kina marrë puding vanil, edhe kina marrë ora për edhe banone. Banone nuk bën me mungu, kështu që duhet me përzi pak në gjitha venë. Edhe i vendosim keksat, njëra në keksa, mas ne ja vendosim pudinkën, bananën, njëra në keksa prap banane, pudink, njëra në keksa, edhe përfundimi vjen me qokolad, do është ta mu shkri une për mi torta, amu në ban, duhet qokolada, nuk bana, së shumë amel, tani, ha kuku, mirë, qumështin e kom vendosë qëtë me një gotë, ama qumështin për qesim, penzejmë, pak, edhe mas ne i shojmë procedurat. Dhe me thonë, në shtë i kumë bo gati, e kumë bo pudinkën, këj nuk ma mërë manja që ftofët, qëto është shumë shtë i vakët, po jo më i vakët se onë, edhe shtë i kumë bo prodh keksat, dur t'i kumë lo, t'lo në jënë, ja bujna që shtë. Kë keksi zbutët pak, ama me bo nervoz nuk zbutët, dhe me thonë qëto që tregova ma herët, bëhë që të dyrena, po punon ama shpejt se isha la pudinku nuk është ftofur. Kitë procedur e bojnë krejt nga për shpia se pa i prej këta keksa me dorë nuk bënë, vi që isha la s'na tejhen, se nuk bëmë u fju keksat se po punon shëmi nëzejt, ko ka qumë shti majnë zecion, po më do këtë, po da po më do këtë mirë të dalë. Ta shë këta keksat zbutën që të dhe në gjitën, edhe e marim pudinkun. Të besoj kërrejt e kini bo, pjashtoj edhe pak.
Kjo është një torte e letë e shpejt 5 minuta. 5 minuta pun. S'ki ma shumë. Mirë. Amo nuk bën, ju thash me mungu bananja. I lirojna pak hapsirë bananës. Njënën e hekum. E marrë bananën. Të duhet me hap. Pelojna qëtu. Me qel. Atë që bjen? Me qel. Okej. Okay. Se si ta kapi bananën që është ndaj zoni vetë ma i... ma i amel. Ja hekim qëta me dorë s'ka dhe. Edhe e prejmë në të sopa. Kujdes. Pa mje të rënda. Nuk ka nevoj me kone dhe shumë të holla, bënë edhe që shto. Se më repum dridën durët, o zotë nësë kom ka që emocione. Bish për tutë nëse për mëftofë që e puding, pëse kanë thonë rejë e hekrin sa është i nëzatë. Se së pëm pritët mja qitë bananën. Zja për ndonjë durët e bukra. Ah, u thy, jo. Nuk banë, duhet me qëndru e fort kekse. Nuk bëmë ka të i dopë mu thy. A be shabre, që një bërgra, qëfar e muni me marrë. Po s'po dini, s'po din djemë të juj. E pështypin pak, ujna me marrë pak pak të vetë, qëto që nga ka ratë që umë shte, edhe me fshi. Nuk më ranë flokës këto se i posh. Se i kom në një dy sy, ona është më rapa. Ah, shakan më repë se po thej hanë. Më falin se njëmë shumë e butë. Unë edhe pse i kom flokë nuk më bja kimja. Për shkak që jemi në transmetim të drejt për drejt në valet e radios të vështuat me Zoja Nushin. Ah, s'po di jam i bo dy rana. O, zot po mirë po doke. E marrëm edhe i herë pudinkin. Ku ka ma mirë se mu të shumë një mëngjes. Edhe më po mund të ta ndrejqin një torte. Shkojna dhe njerë me banane. Duhet me prej me delikates. Dhe kjo është treni fundit i flijave, jo po i tortes. Për shvizona dhe qitë majet bananës, qëto? Pse po kesh më falin. Shka thash, kjo banane është. Edhe kjo ujlim i mua nga loja. Edhe për pastrojna pak venin, qëto? Se është treni fundit i keksave. Une, si gjakovare, thashë më pështoj një pacjet keksa, po së më pështoj. U dashme qetë pacjetën tjetër për një ranë. S'pi qas keksa të heqë atë. Po hajtë se pi qas. O, zë, po e shesh më është ka do këtë. Aja, o ka marrë me një që më shenë në ajhajtë të përgadit, po me di me kone dhe e mirë, e butë, e amëllë. Amo drejtën kalzomni, nëse të një më poqë që të përgadit, veç kalzomni, harrova se dy, ozat. Nëse të një më poqë të përgadit që të ushqime, më tregani nëse po ju pëlqen, edhe në janin se e bëjdhe përgadit ushqime, vetëm për ju. Edhe ju tregani një recept. Shumë e mirë është tepër, edhe tash për fundimi, vjen një qokolad, jo me mu, jo, se e di që një të me mu që unë e shkrina, a mu jo, një më qokoladë pa shkrier, ose apo din ka pas kamet. Edhe këtë ka të më shkrije qokoladë anë të shumë, unë e po e mbesuna me shtë se e poshë që atë në market edhe në përqej, në shtë asë shumë amire. Usa gëtë, usga. Kare. Po për pësë u thyjë që ashtë të që? Nejse. A më më të nëllë që e po më. Ta shë të regaj që farë po më e po më në. Ja nisa, sa të mbohë të ajo për me shkrita më, një këmë bohë dhe orët, goti, se masi që ja të qasë qokoladën për mi, ja të qesim pak orë. Pak orë. Dhe kjo është qokolada. Besoj që një të i po dy qokolada. Një këtë, edhe një këta, duhet më konë qështu pak ma e trash. Hajtë se për derti qështu. Këna që shpirt. U, kur gjësë është qështu. Shka është me provu. Kur ta përvan që torta, kima thonë, oj zoj. Këta besa e din shumica, po për ata që se din,
do një me provu pa tjetër, për shkak që është e letë, edhe ato nonat që kanë fëmi, që kanë marak fëmi atë torte, kjo është procedura ma e leta. Se unë qëtoja njësi, prim atleta e ranoj dozën. Normalisht që na do këtë momentalisht pjata qështë, për shkak që po bjetë shkollada, po kja pastrot, mas ne mëni me pastru dhe jo. Se dika të shkollada duhet me dalë, mu shkri këtë torte, mu në shmelon ose me pëshu, për nëse je për ngu që spritet se unë, ta është së më pritet me provu, po vëlla i di, edhe duhet me qitë në frigorifer, me vendosë në frigorifer, edhe më prit me uftof pak. Edhe tash kemi marrë orat, i marrëm qëtu me dorë, edhe janë shumë. Në kuzhinë kanë thonë, soma, jo ma keq me punu, po edhe nëse bëtë venë qëtu shruboj që tash, ka lezet, për të qysh ma herët nona tona, kur kam përgadit, qështë do që u komë venë gjithë ka të kashiu, të ka interesu u shqime. Përfundimi është këtë, është ka koha me vendosë në frigorifer, kujdo që i ka pëlqy kjo torte e letë, mundi me përgadit, nëse do një me hungrë me njëherë, mundi me lonë gjysore me pauzu, me uftof, ama mirë është me lonë edhe një ditë edhe mësë me hungrë durani. Kështë që kushtë do që e përva një bufë mjenë.